Grupi parlamentari partijës demokratike ka deposituar në kuvend projekt ligjin për rritin e pensioneve në masën minimale 300 euro. Për mes kësa nisme, partija demokratike synon që të vendosit një standart minimal të masës të përfitimit, pavarësisht lojt pensionit, si dhe të zhbëhen parashikimet ligjore që kufizojnë këtë të drejt. Si pas kreu të grupit Demokratë Gëzmend bardhi, këj projekt lish do të vlerësoj punën e pensionistëve, duke i rikësujer atyre dignitetin. Trajtimi dinitozi një prej shtresave më vulnerabël të vëndit është regu e si një shëqërije të emancipuar në paqe sociale dhe ku vlersohet drejt puna dhe sakrificat shumë vjeqare të bashkë qytetarve tanë. Bardi thekson se kjo kërkon vetëm vullnet politik nga qeveria, a që të lërë me një në shpenzimet e luksit dhe tenderat nda oligarkve dhe të ndimoj financiarisht pensionistët. Qeveria shqiptare i ka mundësi financiare për të përbaluar këto kosto financiare, nëse fondet e saj nuk do t'i alokoj për mobilime zyra, shblerje makina, shkarburant, konkretisht ullja me 25% e shpenzimeve operative të qeverisis qëndrore, si dhe tendera koncensione që pasrojnë oligarkët, por që mbështesin shtres në pensionisve për të ushqyër më mirë për të kujdesur për shëndetin dhe për të përbaluar kostot e jetesës. Konkretisht në në ligjë, synon që të vendos një standart minimal për masën e përfitimit të pensionit në vendin ton, pavërsisht lojit të këti pensione, duke filluar nga viti 2024 në masën filestare 18.000 lek dhe duke vejuar me progresion në rritës për 5 vitet arshme, me qëllim që në 2029 të mosket pensione më të ulta se 32.000 lek, Kjo mas përfitime është tues e barabarte dhe në disa raste më e ullët se përfitime që kam pensionistët në vendjet e rajonit, si Kosova, Malizi, Maqedonia Veriu dhe Serbia.